Lidja demokratike e Kosovës, Alianca për Ardëmërinë e Kosovës dhe Nisma për Kosovën kanë sot afatin e fundit për të vendosur mbi draft marrëveshjen e lëvizjes vetëvendosje për të përfshir ose jo në një qeverisje. Pritet që deri në mbrëmje palët të diskutojnë dhe vendosin rreth saj. Vetëvendosja zyrtarisht ka kërkuar vlerësimin e dialogut deri tani shumë me Serbinë të zhvilluar gjatë viteve 2011-2014 përmes një komisioni hetimor parlamentar. Dërgimin e marrëveshjes së 19 prillit 2013 në Komisionin e Venecias për vlerësimin e lirshmërisë dhe kushtetueshmërisë dhe përputhjes së saj me standardet ndërkombëtare të dhe drejtave të njeriut dhe fillimin e dialogut me Departamentin për Zgjerim të Bashkimit Evropian për Detyrimet e Kosovës në procesin integrues drejt antarësimit të plot në Bashkimin Evropian, duke përfshirë këtu dhe dialogun me Bashkimin Evropian për bisedimet me Serbinë. Ajo merr përsipër për të dhëjë procesin e dialogut dhe vendimet për to do të merren përmes mekanizmit të konsensusit të katër subjekteve politike nënshkruese të kësaj marrëveshje. Ndër kërkesat e vetvendosjes listohet e vlerësimi procesit të privatizimit, përmes mes krimit i një komisioni e timor parlamentar dhe investime për rritje në vlerës e trepqes dhe që vendimet për gjigandet ekonomik të Kosovës për privatizimet e mundshme në të ardmen të meren përmes mes mekanizmit të konsensusit të katër subjekteve politike në shkruese të ksej marveshje. Në kapitullin e luftës kundur korupcioni dhe krimit organizuar dhe të kërkon që sëndimi ligjit të mos negociohet, ta përvojt ligje për konfiskimin e pasuris së pa justifikueshme, ligje anti-mafia, ligje anti-korupcion dhe agjensite pavarura shtetrore dhe ndërmarit publike të shlirohen nga militantët partjak. Marveshje parashikon që pas dy viteve të kësaj qeverie të re, subjektet në shkruese të kësaj marveshje do të ulem për të vlerësuar nëse janë arritur objektivat dhe janë plëcuar kushtet që vendit të shkoj në zgjedit të lira dhe demokratike.